Ore, e ndjen një erë ti të mirë, ë? Erë e mirë? Era, S'ndjej gjë unë. si era picë, ë? Unë s'ndjej gjë, po unë një zhurmë motori po ndjej unë, po erë. Zhurmë motori? Këtu është bërë, njëri hyn, tjetri del, unë nuk e marr vesh fare. O Milone, ho. Ja ke zogu Zion, sa kalova ishte njëshin, tani u futa ke Myslym Shyri. Ha, në kat dytë e ke shpinë ti. Ha? Hape derën se të erdhi pica. O, çfarë tipi? O, djali, mirëmbrëma djali. Ça bëhet, mirë lale? Mirë lale. 6800 lekë të qelbta lale. Jo, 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 ne s'kemi porosit picë. Oh? Jo. As unë s'kom ble biletë, 6800 lekë. Ke ngatërruar adresë. Ça s'bova ki? Ça s'ka bo kauri? Pica o juja tani lale. Nuk, nuk është e jona, nuk, nuk është e vërtetë kjo. S'kemi porositur gjë, ne s'dim gjë. Si qenka jona, pse qenka jona? Su është e shkrujtme më lale, ka mërë fune i më. Jo, po, po, e ka... E paska shkrujt zoti, ne duam picë, lutem shumë tashi lëri këto. O lale, është e shkrujtme ke fatura, hapi sytë. Për Enedën ke portokallia. Për Enedën? Po. Eneda sapo hëngri darkë, dhe edhe drekë bashkë. Hëngra një peshk kaq të mirë sa nuk e ke idenë. I freskët ishte lale? Pse më pyet? Jo se kena rezervatin me peshk në Bathore. O djali, djali, është gabim këtu. Thot, Enea te Potokali. Nuk është për ne kjo. Enea Potokali. E po e kena recepcionistin kinez, pra ne. Ja. Po ç'është kjo? Ç'është kjo? Pica katër mishrat. Po më mish dhie, mish kali, mish lope, mish qingji, mish viçi, mish keci, mish gjarpi, mish mace, mish miu, Ej, mish... që nga me 40 mishra kjo, se me 4, s'ka mundësi. Ha këtë dush si Milali, s'kezi, ha këtë dush. E di ç'keti nëma se s'ka problem, se e shohim këtë punë e Alla, picës. sa Nuk ka problem. Ma lër mua nuk ka problem, vetëm dit nga skena Se nuk ti ka ke dhe problem. neps. Jo tashi, jo tashi, jo tani. Jo. O, o, Eleza, Po, a se me gjo lale? po më lale. Mos ma merr për keq si sale. Jo, më jo, nuk ta marr për keq. Ha, Jo më thuaje. sale? Mos i thuj jo ushqimi sa shiqe me portobagazh. Do lale. Po pse nga e di ti këtë? Po gruaja e shokut tim kur ishte shtatzan, ka hëngër aq shumë pizza sa që kur i erdhi gjiri nxori ketchup, jo qumësht. Që ke interesanti. Ua! Ore, po si ke emrin ti, si ke emrin? Unë lale? E, ti mi lale, ti. E unë mu shoqnia më qu Django. Django? Po. U Django si ke filmi, po ç'le Django ti më? Se gjalla vdek, o unë, o pizza o motori, do vim këtu. Ua! Po mirë, nga dora ç'ke kështu, apo je rrëzuar me motor, me siguri. Jo, më lale, motori bie, unë rri n'kom. Oh, që Po, ke i fort fare. Shumë sa pizza ke sa të fortë dhe na janë bakshish, a kupton? Kemi bakshish. Ah, shumë mirë, A ti mirë. mora ato lekët, hiki unë se kena përçu Lekët një e po, ma, 35 patjetër. kg mish ke Ja, ja. Ke LSI-a. ndonjë lek aty Ja, se jepja, sa në ha, borxh, jepja, ë? jepja Ah, borxh. Urdhro, ke 10.000 lek këtu. A do me ta thy? Apo donë me ma thy? Ore, ti je pa edukat fare njërë. Me mua e ke ti? Me ty e ko, me ty. E paska me ty, Sa me mua me, na jep kusurin, na jep kusurin tani dhe hajde tashi. Zez, ore. Jo, sale, a se me gjo lale? Po mi lale, ma thuj. Qeveria ka morë fund lale. Oh. Ku e more vesh ti më? LSI-a e ma në kom. Jo, Django. Pse nga e di ti më Django? Ke PD-ja dy pizza në muj. Ke LSI-a 35 dhe 60 pizza në ditë. Wow, jam shumë, jam shumë kurioz. Po tek PS-ja, sa porosisin? Nuk e di, ata morin vetëm kunja dhomës lale. A sa keqën gjyna, gjyna. Po mirë, mirë. O pronaro, ë. Ja sa qova këtu ke Enea, Enela, sa kishe shku dhe karalloja e kinezi. Oh? Oh? Ua? E se sa qo Django për 15 sekonda, qo vllaja, a? A za shof dhe herë sa kishe kjo pizza këtu? Sa za shof pak fare? Jo, ore, është e imja, pica? E jotja, se jotja. Jep, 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 ta shoh. E, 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 More, mo. Nuk ishte për Enezën ke portokallia, ke Renea se ka fillu portokallia. E, e, O, mi, mi, na, na, pa për kusur, no. Kusuri njerë lekët, ua, ua lekët, nuk s'ka mundësi. Iku, iku, iku. Sale meru, Jep, sale. jep çik lek, jep Sale çik lek. meru, Ama, shpin nga motor, jep lekët tash. Po mik mo, o, o, o. Ua, ua. U përplas më duket. E theu dhe dorën tjetër. U përpla... O, bo, bo. Çfarë tipi? Paktën kemi skafandrën, ti Po marrin pra po, 10.000 lekë. lekët si morëm gjë si morëm dot.